Lapas, Ramën dhe Bashën pas fitores në Shkodër reagon më njëherë Sali Berisha. Ish kryeministri Sali Berisha ka folur pas përfundimit të procesit zgjedhor, ku kandidati mbështetur prej tij Bars Paje u shpall fitues në Bashkinë e Shkodrës. Berisha deklaroi nga obori i kuvendit se këto zgjedhje treguan se kush është opozita vërtet, ndërsa shtoi se Elulzim Basha është i vetmi opozitar i cili nuk një humbjen. Falenderoi demokrat dhe demokratët dhe antar të LSI-s dhe PDK-s që u angazhuan në këtë fushat elektorale për kandidatët tanë që përfaqësuan alternativën e shtëpisë lirisë. Mirënjohjet veçantë për ata që numëruan brëm e zbardhën në detyrë. Natyrisht, rezultati u arrit në kushtet më të vështira në 30 vjet. Rama me patëricën e tij, me shtojcën e tij Lulzim Brava, i cili sot është demokrati vetëm në Shqipëri që nuk humbet dhe nuk ka humbur. Nuk i ka dhënë një zgjidhje përfundimtare e problemit, duke shpallur çdo humbje në fitore, të paktën jo humbje. Këto zgjedhje janë kushtrimi më i fuqishëm për çdo demokrat që të bashkohemi. Populli opozitar votoi opozitën e vërtetë të bashkohemi rreth Partisë Demokratike së rithemeluar dhe fitoren e Shkodrës të ashtrim në mbar Shqiprin, ka thënë Berisha.